Kombëtarja shqiptare ka kryer sot seancën e dytë stërvitore në Durrës me trajnerin e re që ka patur në dispozicion të gjithë grupin e lojtarëve të thirrur. Edhe pse të hënën kanë patur disa probleme, portierët Strakosha dhe Berisha do të jenë të gatshëm për të paktën për të njëjtën, kur luhet edhe sfida me Andorën. Ndërkohë sot për mediat kanë folur futbollistët Florian Kamberi dhe Hysen Memolla, fillimisht sulmuesi që vjen nga skuadra Hibernian dhe që grumbullohet për herë të parë me kombëtaren. Tregoi arsyen pse zgjodhi të përfaqësonte fanellën kuqezi. Po, unë kam pas me të tretë, me Shqipnin, me Kosovën, me Zvicrën kam pas kontakt, po për mu u kanë kollaj me zgjell Shqipnin, se Shqipnia ka pas më shumë të interes. Mu më kanë kontaktu shumë me dy vit ashtash, e atër u kanë kollaj për mu me vedos për Shqipnin. Së fundmi të kombëtarja me Mefat kanë qenë mbrojtësit e kraut të cilët kanë gjetur edhe rrugën e rjetës. I pyetur për këtë fakt edhe nëse është radha e ti, Hysen Memolla përgjigjet. Gjithë lutarë shpresojnë bojnë një gol, dhe më thonë nëse bojnë gol, o gjona mirë, po unë fokusom të japi 100% të njëmoj ekipin. Nuk o, dhe më thonë, objektivi im bojnë gol, dhe më thonë, objektivi im është të japi 100% për ekipin, për qunët, për trenjerin, dhe më thonë të monim rezultat si ekip. Se nëse bojnë gol unë edhe në mrapu humin lojën e kemi losë keshë, nuk ka interes për mu, dhe më thonë që kom ma mirë, kom qef ma shumë, dhe më thonë, këshu, të fitojmë si ekip, jo që të bëj gol unë. Nëse bëj gol edhe fitojmë, kjo gjëna do më shumë plus. Për ndeshjen me Andorën, deri më tani janë shitur vetëm 2000 bileta, ndërkohë që krejt e kundërta parashitet situata për Francën. Burimet e Report Televizion në Federatën Shqiptare të Futbollit bëjnë me dije se janë shitur të 22000 biletat në ndeshjen që konsiston edhe me inaugurimin e stadiumit Arena Kombëtare.